Të përndjekurit politikë në qytetin e Korçës kanë dalë në mbështetje të grevës që po zhvillohet në Tiranë. Në një deklaratë për mediat, ata i kanë cilesuar pushtetarët e sotëm si bijtë të sistemit komunist, të cilët në vend që të marrin përgjegjesitë e tyre ndaj këtij shtrese, nderojnë figurën e urryer dhe gjykatare të Enver Hoxhës. Tani, mbas 24 vitesh, kemi probleme punën, strehimin apo integrimin. Dega e Korçës së shoqatës antikomunistet persekutuarve politike është për krah grevistëve turisë, për krah gjithë vëlezërve të vuajtjeve dhe prangave deri në plotësimin e kërkesave që janë. Të dënohet figura e Enver Hoxhës, të zbatohet rezoluta e këshillit të Europës për dënimet e krimeve të komunizmit. Ishte përndjekurit thonë se ata vazhdojnë të luftohen edhe në ditët e sotme, ndaj kambërthirje që të ndalet lufta e klasave, ndaj pasardhësve të tyre, të cilët po shkarkohen nga puna, nga drejtues të veshur me pushtet. Deklarata vjen në një kohë, kur greva e tyre është futur në ditën e 16, ndërsa protestës së zhvilluar në Tiranë, janë bashkuar edhe dhjetra të përndjekur nga qyteti Korçës dhe Pogradecit.